Gëzbobe. Super surprizë. Tani, reatoni pak shpejt e shpejt, sepse nga festa do të vijojmë në një tjetër fest. Ju e dini që i kemi ritmet e shpejta këtu, në ferma VIP. Dhe ta kthej masën. Sikur se u bë me dije, prajmin e shkuar, dhe gjatë këtyre ditëve ju keni pasur prova të shumta, aty në fermën VIP do ndodh një festival, një koncert, jo festival, një koncert me drejtues artistike Elsa Lidën. Ti shojmë pak momente se si keni superuar këto sfida dhe këto ditë, teksa përgatiteni për momentin final. Elsa, Agai ka një mision artistik për ty. Na keni dhuruar momente shumë të bukura në ferm, duke luajtur në piano e kitarë, e keni kënduar e kërcyer. Agai ka vendosur që të organizoj një koncert të titulluar Ferma në Fest. Dhe të ngarkon ty si drejtore artistike këti koncerti. E duam fermën, dajna linit të fermojmë. O mik më falë, pak gjina lopa që rënkom. Dhe shumë të fakiri për kërkojmë leje, me Renin. Insele. Edhe aty të bëjmë provat individuale me secilin 3-4. Da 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 da. A mund të më dalë nga bashkëpunim të lutem? Kur ai thirrje emrin tim. O të lutem. O të lutem. It's good. Të moshë të ciklet mod. Dhe jetë shumë cool, dhe e performanta më cool që keni parë në jetë. Po, kemi me fokusu të kërëci. Më shumë dhe. Makina me mori, s'rapo në kujtin. Në qaset të jetë, s'kur e ndëm të dy. Êshtë këngë interesante, këngë bukur. Besoj që do e këndoj shumë shumë mirë. Dhe kujtimet kalojnë. Dhe kujtimet kalojnë. Dhe është e pjesëm. Rrugës kur shkon duke qeshur. Rrugës kur shkon duke qeshur. E shtrejnëta ime tik të mbrëmje po pastron. Kujdes vë tëtë se i ka me merak dhe na përgjohen. Ideur jam. Kjo i shko kësat, vëtëm të ngrejnë qik. Tirana në zemra tonë. Dhe pak dutëm. E që më ndorë, si do të jesh, ti je e jona. Po të dëgjo shpinë, në përcej, parë në gjithë ke. Të kapë është kënga ime. Me Imenon jemi në regull, apo jo? Ti e në regull, se ti ke vesh, këngën e dje, kështu që se kemi hequr keq me jo këngëtare. 3000 vjetë jam morosh, janë nga një prince kapitan. Jo, pajtë. 3000 vjetë jam oroshan. Ja, nuk është kështë. O surprizuam shumë nga gjashtja jo profesionistëve, të cilët treguan një disponibilitet dhe një sportivitet të latashëm. A mor birë të keqe në na, da të ditë shonë ëndra. Grijem dhe të gjoje mjera, mos troke. Kemi shumë besim që do dalit e diçka jashtëzakonshme. Dorheqëm vdesin, vërtet është një këngë trisht. Dori, sillte një emocion shumë të bukur, bas ka që vitash. Më kotë unë pyjes, se zgatove për sëri, kush i lau pjatat, kush të thamos dil. Êshtë crazy girl? Në Shqipë. Jepi gaz. Jepi gaz, më pëlqenë fantastike, super, më pëlqenë shumë. Perfect, thank you. Jeni mrekullueshme. Bravo. Krenari me qenë me Elsa, me Jessie dhe me Rinisi këto. E me Baby G. Ella Berde. Elsa, të mendosh që gjashtja jo profesioniste ka marrë me aq inate dhe pasion që ta qoj para këtë, sa që na ka habitur gjithve. Të sem vërtetën jam habitur, sepse kanë qënë sportiv, disponibël, kanë tentuar qëfar ju kemi thënë, pa ndrojtje, pa u kursyër, edhe naturisht edhe në kanë argëtuar shumë, me thënë me, si të thua, shto naturat e tyre, apo të momentet. Ka qënë një nga mbrëmjet më argëtuse, si thua, Renis. Jemi argëtuar shumë të ka i cepi fakirve të dy, të tre. Dhe aty morëm edhe... Po, Renis, si bashkëpunëtori Elsës,
Na trego pak eksperiencën tënde. Vulosim optimizmin që do dalë diçka e bukur, sepse deri në atë moment ne s'e dinim si do shkonin, por me audicionet që pam me jo profesionistët sigurisht, aty morëm zemër. Pa pa. Aty po ti na surprizon për shkak të makinën e memorjes ishte perfekt. Edhe më ke bërë shumë përqeshur. Po cili version? Versioni rock apo versioni kështu? Versioni jo, versioni Valeri. Versioni Valeri. Okay. Ta kem parasysh. Po, ashtu si që tha dhe Renisi, në fakt ishin të shqetësuar për repertorin, se çfarë do na bënin jo profesionistët. Por, falë disponibilitetit të tyre dhe sportivitetit, besoj se kemi ngritur një skalet që do jetë shumë simpatike, shumë argëtuese, me shumë thyerje brenda, me momente edhe intime, me momente emocionuese, me momente edhe argëtuese, ashtu si që ka hije një koncerti të mirëfillt dhe një skalete të mirëfillt. Ne jemi shumë kurios. Boni organizime pa krye plagu. Pa më fut mu, pa më angazhu mu. Jo, prit, se kemi kohë deri kur të, mos bau i disponushëm ti, se nuk i dihet. Kemi gjetur këngë dhe për ty, po ti nuk je zakonisht. Okay, po një surprizë tjetër, nuk i dihet, themi apo se themi dot, po kemi dhe një surprizë tjetër. Ka të bëj me kafshët, po. Okay, nuk e themi dot. Do të ndojnë dhe ato? Jo, nuk e themi dot. Se themi dot. Okay. Albano, mos të ankohet këtë herë që s'ka dalë. Në për klipet. O ke dalë këtë prime në për çdo klip që është dhonë, o s'ke dalë kur, në asnjë klip tjetër, në asnjë prime tjetër. Mirë. Ëh, je kënaqur? Shish dola një se kam 60 ditë të brenda. Oj, shkreti ti që së trajtoj mirë në ty dhe nuk të nxjerrë në për klipe, më rënd një pikë mua. E ke shijuar Albano, e ke shijuar këtë ditë? Duke thurë vargje, duke kënduar. Unë atë punë bëjt ditë për ditë, thurë vargje, këndoj për... E di, e di. Që se... Po s'kishtë asë gjë ndryshe, do me dhe në kjo sfit nga ditet e tjera. Në sensin kryu e së gjës, flasë. Sfida artistike që kemi për të bërë. Po, unë zgjodha të këndoj një këngë që ata ma miratuan, Elza dhe Renisi, se dhe ta miratojnë dhe ata. Zgjodha të këndoj një këngë nënës, më mbasë, dhe zgjodha me motive, asë është ta ma popullore, është i balatë, po ka pak motive popullore, brenda këngën e Yli Bagës, edhe e para sepse kam shumë mikë Ylin, me dhe është një zëj gjigandë, është pjesë e gëzimeve dhe çdo lloj feste që bëjnë shqiptarët prej vitesh tashmë. Edhe kënga që është për nënën është e mrekullueshme, mendoj që është kënga më e bukur që ka bërë njëherë në jetën e tij, vendosa t'ia këndoj mamës time. Me këtë rast të përshëndes maman, se më ka marrë malli shumë. E përshëndesim edhe ne nga studio.